Dita e sotme ka shënuar fillimin e provimeve të lirimit për të gjithë nxënësit e klasave të nënta. Rreth 2700 nxënës në qarkun e Shkodrës janë nështruar provimit të gjuhës së huaj për 2 ore 30 minuta. Për zhvillimin e këtij procesi, Darë Shkodër ka bërë të ditura të gjitha masat e marra, ku sipas inspektorit Entrit Çaku, testimi është zhvilluar në 35 qendra, ndërsa i gjithë procesi është monitoruar nga drejtoria arsimore. Sot është dita parë e provimit të gjuhës huaj për provimet e kombëtare të arsimit bazë ose provimet e lirimit. Janë rreth 2700 nxënës që nështrohen këtij provimi të shkollave publike dhe jo publike, eksaktësisht 2689 nxënës sot paraqiten për të marrë pjesë në këtë provim. Darë Shkodër me gjithë stafin janë marrë gjitha masat në 35 qendra provimit që kena në në territorin e qytetit, bashkisë, por edhe në njësitë administrative. Çdo gjë nga informacionet që ne kemi, sepse moment për moment ne kemi njerëzit në terren, çdo gjë ka funksionuar mirë, nxënësit janë paraqitë në orarin e caktuar në orën 9 dhe në orën 10 në gjitha qendrat e provimit ka filluar provimi që zgjat rreth 2 orë 30 minuta. Nga ana tjetër, për mbarvajtjen e këtij procesi janë trajnuar edhe të gjithë administratorët. Për të arritë deri tek provimi, ne kena bënë një punë voluminoze me administratorët si për provimet e lirimit, po ashtu edhe për provimet e maturës shtetënore. Dhe gradualisht provim mas provimit ne i ndryshojmë sepse në bazë edhe të profileve për që të mos kenë asnjë administrator konflikt interesi. Testimi i radhës është ai i datës 18 në gjuhën shqipe dhe së fundmi me datë 23 qershor në lëndën e matematikës. Ndërkohë procedurat e administrimit të provimeve të nxënësve të klasave të nënta janë të njëjta si ata të maturës shtetërore.